Ale jsi už hodou. Jena në Tesla Model 3. Edhe po shkojmë rrugës për në Gjilan me rrugët bukuroshe nga Go Plus tek fituesi i cili me të vërtet jo na fok, po haj zotin a rrugë që pas ka pasin. Si thot që t'jani Go Plus? Jo, vërt. Qishko njëni tash me kjerë 3? Po e shumë emocionet veçan. Në nua, të nëmanë. A vë gjallë e trame? Gjallë për Citroenit. Ke vëzit që Citroenit shto, a? Po, po. Hajde vesh të shumë qa konë vërana që këtë Citroen. A o qitë? Qitë. Okej. Edhe kjo është me gjysë rrinë, dhe me thonë me rrinë. Dhe me thonë paske experience me rrinë. Ok? Falënderit, falënderit. Po, fitimi i Teslës ka ardhë pa me ndu eq. Dhe me thonë, kom fillu me përdorë Go Plusin pijen e kem përdorë ma tiko. Dhe me thonë gati kur ka dalë atëra ma me lujt, me provu fatin, nuk e kom provu asnjë, deri sa kom pa një kolegi e me një dojtë pishfitu do gjona që shtu një majic, një qanë dojtë si fërsenë. Ta një pëpës të bëdin qka janë, ta i kom fitu të Go Plus, ja bëdin me qëtë kodin, ma të regoj që shme apliku, do me thonë të loja, edhe non stop kom marrë me komplete prej agentit Gjilanit të bardhit. Edhe veç e thërshë në telefon, një komplet, dy, non stop. Edhe me lujt, të nga pata fillu, për të momenti, non stop e provojisha. Provo, keni rritër shancin, të isha që se pas mi atë nga pak me fitu për gjo, po i shkone e shkru me fitu Tesla. Qka ke me ndu që kënë që kënë e fitu? Po, Tesla, veç e kom mëndru se me fitu, e vedin, nuk kom me ndu që moj me fitu. Se si kej qiptar, ta ke po ja japin me të njafë shumë, ja është ja jep këti, ja tezës, ja djallit mi, gjithë ati këti, ama nuk ishe vërtet, onë se kom prit, nuk e kom besu që moj me fitu, edhe nuk kom majt shpresa qatë shumë ta që moj me fitu Tesla. Edhe mas shumë ti që kom mujt, kom me ndu me fitu, kom me ndu nëj skoteri në e vesë, pa që është për me shku me ble bok në i pjesë, në i diqka. Absolut tjetër jo. A po një marrë në me e provu pesë në me rejtë, që është në zhukja me e provu në pesë shkaj? Po, e provojmë. Hajde. Falë zemër se jam të vëzit kjere në prona. Përshëndetje njerëz, jemi bashkë me Metin në Tesla brenda dhe jemi duke provu tash për herë të parë Teslën se qysh është në vëzitje edhe në të gjitha detajet brenda. Meti veç është informum sa i përket automjeteve, me qenë se veç e bënë këtë punë. Mande i sajnë tjetër lojat, për kom qef me të tregu këta lojën tem të preferume, play game. Warning, ok. Po thëtë mës me përdur marshin për me lujt. Komplet lojën edhe gazin edhe frenin e ki të kam të tua, për gjithasht të ki me lujt edhe me timan.
Nesë më sarë o pek i gazin. Dhe kur t'lion, kje rëfillon pak me kriju atë bindjen që jetë e lërë vëzitit.